Kingu i Big Brother VIP Kosova 4. Po je ka vu se ta ka nxjerr Ludo të vërtetën, se je person jo qaq i mirë qysh dokesh, edhe nuk je qaq shok te femra qysh dokesh. Person i mirë, nuk ju marrë me pankart me thonë jam djali i mirë, jam person i mirë. Nëse ju e keni kriju atë perceptim se keni kriju rastisht, se ju kum respektu, jam konë empatik. S'ke nevojë me respektu, respektoj veten. S'ke nevojë me respektu. Ti s'ke nevojë me respektu. Ti mas pakti më respekton qëtu mrena. Jo, po... Mas pakti. Po, Ludo, a di pse e merr ti mos respekt po, prej meje? Se një njerë se kesh për gjuhë, për produkta, po, për sene lehë. Po, kush merret kesh, a për i shek kundër argument. A ka kesh, a ka kesh. Sa dëpt ai ki, ki kesh vetë mas pari, kanë kesh krejt. Jo, kushtrimi ndryshe, ky, ky. Ama në gjë, gjë, ky, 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 ky. Ja, ja, ky nuk e besoj. Po jo, se është prit, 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 Momenti që ta bëni pyetje dikush përgjigju. Prit, pa prit, atë përgjigjna, atë përgjigjna. Nuk e besoj që Londrimi ta ka bo ty ta ka kesh. Po jo, mëre, jo. Jo, për të gjuhë, shit, shit. Shit, jo, o shit vlla të ka kesh qështu si krejt. Që disa herë tani, jo vetëm me ty, jo vetëm me ty. Rebenita, sepse ti nuk e ka kesh. Do të tyr që bëmte dhe tash ti e zgjedh. Ty! Të më dhimë, po shka të më dhimë, shka të më dhimë. Ty, ty. Ti ke kallëzu vetën çfarë karakteri je edhe unë rregull. Po ti ke kallëzu zemër. Në rregull. Në rregull. Unë e kam kuptuar. S'mor gjumi të natën, u çove të e kry. Ti gjumi që 4 dy muaj. Ku bën njeri debate çka po bën. Ju kap se labi që s'ta ka majt anën. Ju kap se labi që s'ta ka majt anën. Ti që një muaj gjyshi të flet, se ty të ka kojë, mu kon Londrimi i femna, se best friends me femna, Leonora ko qef mu kon shok me Londrimin, Olta ko qef mu kon shok me Londrimin, sepse Londrimi është djalë perfekt, por mas ti perfektit është një djalë me me ma, një do ignorant, edhe shumë fake. Ignorant, po pse ignorant, të lutem. Po jo, o Hygerta, veç një moment. Sjellat. Veç një moment, nuk e fajsoj të kjo Unë jam xheloze, mora vesh. Ti ti si ke qa mu kthy të treshi për sheshi, se të të pranu mu kthy. Edhe po pata qef unë mos më pranoni, ama. Thau, Sa herë, se të sa herë vujtje, ka rreshur je ka plaka vu për shumë. Al, për Albën që i ka thonë do drejt. Jam më e që s'ja lumtur ka se pas kurrë. Kam haberin. drejt. Jam më e lumtur Bile se kon real. kurrë. Kush real? Ti, Kush real? Me Albën çdo debat u kon real. Kush real? Çdo debat me mua Albën u kon real. O, që po Ti me Klodin je fake, ta vërtetoj dhe Hygi se ki bo fake debatin me Klodin, a ta vërtetoj dje? Çfarë Po tho, debati me Klodin? Debatin me fake, tho kon këtë skema, a tho? A i tho? Këma? Dje? Po, par dje, kur e pat lafin? Qa je tu Çto se fol pat? kot, Qa je tu thonë, mërë? Si tho, debatin me Klodin. Ah, prime-in e kaluar. Ai ka thonë, ai ka thonë, po thonë, ka thonë, ai ka thonë. Po çfarë debati fake, mëre, çfarë debati fake? Të thash shko sa jo në një debat fake edhe dil gëk-mëk pastaj në prime. Po, e kam thënë. Debat fake, po çfarë debati kena bu fake na me Klodin? Sipas Po, ka teje, që e ki thonë? Po sa doktor e analizon Po, pra, sa. kështu e mendoj. Po tash, o bro, që kjo është problemi të te, është doktor automatikisht, po, mos kesh të ta me mene e ka bën kur Ta kallzoj se, për pa ty, këtë edhe dini ta për tha ty, se e fake, Hygerta o, është Po e ti thuj mirë, mendimet e tua, vlla, për ty, ç'ke me mendimet e Hygerta është e mia? mirë kur është A, në Platonin, po, Hygerta është e keqe kur e ka Bravo, dhënë jam realitet xheloze, që jam ti xheloze dhe po vdes Po, me po, te fake. ju. A, o kon fake. Jo. Unë alo debat fake s'kam bo. Alo debat fake s'kam bo. Alo ti që s'ka debat bën kë? fake A s'kam po bo. bëjnë ana që cen, ku të mshetëm i ka prumi. Debat E kena qa, fake, bro, koni debat shumë mirë, debat me fake, ti je Le, fake. more, le, Kur do le, më kone le, vërtetat ka le, thonë le. edhe Dini. Edhe ai ai Valdrinit ka thonë, o vlla, kur do më kone vërteta. Qa, qa, a ka lypë që të lëndrim, se ti automatikisht E që ky lëndrim, e që ky lëndrim po ka thonë se karakter, jo qaq perfekt, ti nuk je qaq i mirë që shitesh. Kur njerëz ti përplasin Nuk je qaq i mirë se shitesh, se ti je fake, ti je fake. Dëm, ndash ja po mirënjohje, në momentin që ti keni sen gabim, ku me ta thonë edhe Edhe nëse unë, je. po pse e ka ku me nervoz? di çka, as pak nuk jam nervoz. Po ç'është syt? Thjesht je ka fol kot, mundohesh me Okej. dezinformata. Po as vjen me keq. baza. Ky djali Je perfekt nuk ka lojtar qaq i perfekt. dëpt. Kjo është Je lojtar i diferenca. dëpt, Je lojtar i dëpt, Që nuk ti ki thjesht kundër shpik argument. gjëra, o Je Ludo. shpik, je Arrogant. Po shpik. shpik A gjëra. po, mos u Ke- kon fake veç debata. pak, veç pak. A kon fake debata. Qysh me Ore, të ti besu njeri shpik ty, gjëra. Qysh me të besu Ti njeri ki ty, qa mu kthy kur të ti e treshi thon për një sheshi, fjalë, Po e qe, mendon qe, vetëm qe ti, me e kon e mendon Stop, vetëm Qe, ti. ky dja, di Ti shukon thu prime, po që shukon vuaj, prime, unë s'po ti dje, vuaj qa? fare, madje sot jam më e Pa? lumtur Qa se shukon kurrë. prime? Na kon perfekt. Sepse nuk kam Diku lidhje ma relaxin emocionale na kon. me askënd dhe secili do Na jap kon prime qashtu? hakun. Pik, Qe, që shukon prime, qe? vazhdon e përsërit. E ngrati, bazama Tani unë ai. mendoj që kemi ardhur me një pikë loje që 2 muaj të kompletuara këtu, në muajin e tretë do shohim se kush ka qëndru realisht pranë për të përkrahur tjetrin, Bravo. apo thjesht ka qenë për me ja bërë rrafsh, me Si- marrë informacion dhe tani me Bravo. nxjerr Si realitetin. Londrimi me Këtu Elionin. tani dëshmohen fytyrat e dhe vërteta të Klodin. njerëzve për Dhe mendimin këtë e tim. ka me ty sidomos dhe me Labin. Ja, ja. Në rast se tani në këtë lloj Ta pikë shifet, loje, finale. Në rast Welcome to se- finale. Në rast se në këtë pikë loje. Tani do sulmojnë njëri tjetrin me shpifje, ndërkohë që ja kanë bë fjala rrafsh duke përkrah, duke besu. Dëgjove Labi. Këtu tregohet dyfytyrësia e personave. Bravo Dolce. Alba, më fal. Ej, mos thuj ashtu. Ke për ta pa që Alba është stili edhe ky përjashta. Po s'kum pa hera parë, jo Alba, hajt se... Okej, hera parë për ty. Po ani dhe s'kum pa, më duke si Dolce, që ata që... Të lutem, jo këta lloj. Po, au, jo Alba, gabon njeri. S'bie mirë. Po gabon Është situata e tillë. Po gabon njeri. Edhe, ej, a të shkoj interesant, të Londrimi. Kur s'ka reagu ma ashpër, pse ja kam vërtetu të vërtetën se është arrogant, është fake. Nuk ka tregu kur ashpër, ku ja kena zbulu, ku ja kena zbulu lojën. Por të këto, që tri ditë kjo sot të mujtë me flet. Bravo, Po të jesh arrogant nuk është lojë. Go give us nothing. Ti dhe i thasë jeme në ma, ti veti këtë thonë. Po, po nuk është lojë. Po, me në madh. Ludoli. Po, më po. Jo, Ludo, edhe ty po Ose të më shpëton saktë, një është forma e tij e presionit. Po të shpëton një llogari fal. Tani është faza që dhe këta të tre janë ndarë veçmas për të marrë me banorët e shtëpisë. Ti je shumë fals. Më pëlqen, a di sa i dobët je. Jeni gjo, jeni bashkë, ti fals. Jo vëlla hiç, aty mendon ti. Tu ka të drejtë Londrimi, e di pse? Loni. Është i dobët se ky do me thonë shpif, kur s'ka çka me thonë shpif. Ti shpif. Ti je fals. Ti, qa që do me thonë... Ludo të ka shpëtuar një matematikë tani. Ajde fal, po, kalze. Ka të drejtë Loni. Këtë pak, sa herë ka reshu plaka për ty, ku se ka pas haberin Po pas prapë ju kam nëjtë afër, ku do është pas shumë. Pastaj më sulmoj me shpifje, kërkoj Po, falje, edhe ky edhe Labi, e Okej, kalzo ti për Loni, kalzo. Mas pari, ti e konqa Tani Loni ka të drejtë për diçka, se të ka shpëtuar një matematikë. Okej. Këta të tre tani janë ndarë edhe veçmas duke u marrë me gjithë banorët se kanë të drejtën e tyre. Tani po tregohet pjesa tjetër e Lonit se kush është Loni. Që Ludo nuk i pëlqen se ja përplas Shumë nervoz, shumë nervoz. A ki po, a ki po na që ka nervoz? Momentin, momentin që dikush po ka nervoz që dy muaj? Momentin që dikush shpif, Londrimi A ki po që ka nervoz? Të kundërtën. Veç me kallzu who is the real, se ti po thu që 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 do këtë vetja ta mërmenja ky adin ku me ditë A ki po që ka nervoz që dy ditë? Që tri ditë nervoz. Oj, Po ka të drejtën e ky të aktivizohet tani me banorët e tjerë për të kap argumentet e banorëve të tjerë. Prapa skene debateve.